Pamjet ekskluzive që shini të siguruar nga anë një raporti për kasin operacionit policor të bërë në qendër të kryeqytetit nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, teksa të shoqëruar janë 3 persona. Operacioni është zhvilluar pasi 2 persona të cilat udhëtonin në 2 automjete të ndryshme, Audi A8 dhe Mercedes-Benz, kanë kundërshtuar urdhrin e patrullës për të ndaluar në pikë kontrolli. Personat e ndaluar janë Durim Gjuta, 24 vjeç, lindur në Kukës, banues në Tiranë, Vladimir Gjuta, 34 vjeç, lindur në Kukës, banues në Tiranë, si dhe Lumjan Matmuja, 25 vjeç, lindur në Kukës dhe banues në Shkozet të Durrësit. Ndalimi këtyre shtetasve nga policia është bërë pasi gjatë kontrollit u është gjetur thika dhe armë të ftohta, ndërsa aktualisht ndaluari po merr në pyetje në ambientet e drejtorisë së Tiranës. Po ashtu policia ka sekuestruar dhe dy automjete Mercedes-Benz me targa AA010YZ si dhe Audi A8 me targë AA110FN. Operacioni policor, siç e shihni nga pamjet, ka habitur jo pak qytetarët, ku forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë ndërhyrë të armatosur e të maskuar, pasi informacionet e siguruara në rrugë operative ishin për personat të cilët udhëtonin të armatosur në këto dy automjete.